الله. هذا ذو قلبي هذا. هذا ما شاء الله. Varshishi po thot vetëm për Ilvin e vogël Bashuti që don. Në shati, ajo Vanalisa. E kësa për Ilvin ashtu për shoqen të vane. Ashtu i Latifi edhe Jandesi. Social. Për Ilvin ashtu për shoqen të vane. Edhe për familje, Votishi, ajo. Paganica, special for the green, to push on safety. The Shati, Harofi, promoter of the Pairi. The Shilasi, for two silhouettes. Abu Hot Exa, Oshkiri, for Hot Enough, Chetoma Shuti, for each of them. Lasmia, Elviria, Sicilian. For a short, she didn't leave the water. I, the Babo. Mohamed Pashkoni me familje, social. Për Ilvi Patronin ashtu për shoshe t'i në dove. Dhe me qati, dhe nësot Fatalisa, social. Për Ilvi ashtu për shoshe t'i. Edhe për Ilvi në mogel. E tu ka tjetër mio. Tu vetuja avash, tu vetuja avashe. E pa jandoj bav shishit, o di fide ti, o di fide ti. Që fra jetonin se sjallë, për Ilvine, ashtu fare, Ilvine vogel. Edhe fare, shoshen e s'nivit dhe vogel. Më shokër me të bradin. E për jak në Ilvi sot. Fajdu në shokja vet. E fajdu në shokja vet. Së shari se sjallë për Ilvin. E vogën. Dhe të valin. Ashtu. Po thot Pajram Qosovici. Krali Qosovici po thot. Për Ilvin. Edhe fa i vire vale, i vire vogel pra, e u zhvar. Kolega për kolegen, Arveli, Arveli Ahja. I duja i riboj vodën, i duja dhe vodën, i duja dhe vodën. I duja për kalisër dhe. Ja fa jakla i nvis, po i dusha qja dhe dhe. Vaj du shoshja vet. E pa jak do ajo qyshes. O irbi dhe vogen. Va do qyshja vet. E dhe duja sot o di fin. O di fin e tjo anit. Këtë të kanin vio. Pa i kdoj kajt e trona. Pa i kdoj kajt e trona. Vlovi, Arafi edhe Rifi Italiani, se si afinit min. Eksa, për hajni për botë rëvet, hajde. Agroni, Agroni për thotë një një është djallive, këshijave. Në qatë i sysë atë. Për mesë të tërëm,
e tu li accuccia i figli, o poi tu li avvole. Poi a noi e brodi, farà senti di ore, farà senti di ore. Poi su vado a cisci, poi a cisci a me, ma fa curi a toni, per il di ne voghe. Poi dono, i dono, i dono, i dono. Adia, speciale, adi roba, extra per il mio canale. E lascia il video, fare il video, a sto prodotto, man. Io cagno in vino, fai in e pascer. Ho io voluto 30 di anni, ma ci chiede me. E tassi io 30 di anni, se spogliete le pie. O metà col pacchetti, ci c'è di. O se va stessa sfì. Als toe, extra, misschien wel wat extra vergraden in de wet. Af en onder wet en vrouw in. Oké. Wij gaan dan in het wies, wij doen een soort jammer. We jagen door je thuis, wat die vrienden wet, hey, hey, hey. Wat die vrienden wet. Wij jagen door je vrienden wogen. Ti te amo sherry, o me toi bene shed, e subo por al sid, e per ti bene shotid, e tu e ti lo vero. Shalom, sindi, che so, a ver, a ver.